19 vota, ato që ndani në 14 maj të vitit të shkuar, zotin Beleri nga zoti Goro. Do ta dini ta menaxhoni rezultatin, dhe është Petro Gjykuria kandidati juaj fitues në këto zgjedhje, apo çështja Beleri mendoni që ka ndikuar në elektoratin himariot? Më falë se dhe nuk ju dëgjova se më ndërpritet linja dhe për shkak e fundit, të terenit. Zonja Dhimojani, 19 votat e 14 maj, do ta rini ti menaxhoni? Jam e bindur që nuk janë 19 votat vetëm diferenca, por shumë më shumë, dhe sot himariotët kalin e tyre të betejës e kanë votën e mohuar të datës 14 maj. Kështu që unë jam e bindur që pavarësisht këtyre përçarjeve ose ankesave tona politike, qëllimi kryesor është interesi i himarës dhe mbrojtja e votës së himariotëve. Dhe ne kundërshtarin ton politikën e zotin Rama në këtë rast, dhe politika e tij kryesisht me zonën e himarës dhe me çështjen e pronave, që është çështja më sensitive. Jam e bindur në fitoren e datës 4 gusht. Himariotët kanë treguar në 14 maj se si bëhen bashk, kështu do ta tregojnë në datën 4 gusht që do vinë të gjithë nga kanë mundësi për të dhënë votën e tyre në Himar. Zoja Dhimojani, faleminderit shumë për kohën dhe besoj bashkë do të rishihemi jo vetëm në ditët e fushatës, por edhe në zgjedhjet e 4 gushtit për bashkinë e Himarës. Ju falenderoj shumë për kohën.